Bismillahirrahmanirrahim. Kur flasim për historitë e pejgamberëve, shumë herë na shkon mendja se ata që i përcjellën pejgamberët çfarë kategorie njerëzve ishin. Dhe shohim që ata ishin kategoria më e mirë pas atyre pejgamberëve. Ne ashtu, edhe kur flasim për shokët e Muhamedit alayhi salatu wassalam, shohim se gjenerata më e ndritshme pas pejgamberëve të Allahut janë ata që kanë jetuar me Muhamedin sallallahu alaihi wasallam. Do edhe sonte ndjej kënaqësinë që të shkëpusim diçka nga fragmentet e jetës së tyre. Është e patjetërsueshme se pasi që flasim për Muhamedin alayhi salatu wassalam, me njëherë na shkon mendja që të flasim për mikun e tij, shokun e tij, udhëtarin e gjithë kësaj rruge, për njeriu e parë i cili besoi, për një burr të madh, për një njerëz që sakrifikoi jetën e tij, familjen e tij, pasurinë e tij, vendin e tij vetëm që të mbrojë këtë pejgamber, që të mbrojë fenë me cilën ka ardhur ky pejgamber, që ta besoj atëherë kur gjithë e mohuan, që ta strahon atëherë kur gjithë e larguan dhe tjetë udhëtari i tij deri kur takohet me Allahun subhanahu wa taala. Dhe ky njeri është Abu Bekr as-Siddiq, njeriu i cili lindi 2 vjet pas vitit të elefantit, pra që nënkupton 2 vjet pas lindjes së pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Dhe po ashtu vdiq 2 vjet pas vdekjes së pejgamberit sallallahu që përkon me moshën se sa ka jetu pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, aq jetoi edhe Abu Bekri radiallahu anhu. Një njeri që njihet me virtyte të larta ende pa u bërë musliman, një njeri që asnjëherë nuk i kishte bërë shok Allahut në adhurim, ende pa ardhur feja islame. Një njeri i ngritur në shoqëri, një njeri i ngritur në ekonomi, një biznesmen i dent, një klasë e lartë familjare në mesin e Qurayshve, një njeri që pas pranimit të fesë islame vetëm sa e kompletoi ato që ai më të vërtet shuhej. Të flasim për to në nevojitet ligjërata të shumta, mirë po do të nxjerrim diçka nga fragmentet e jetës së tij që s'paku të përfitojmë dhe të njohim se kush ka qenë ky realitet. Nga burrat është njeriu i parë i cili i besoi, atëherë kur gjithë e mohuan, e mbi gjitha i besoi edhe për Isran e Mirajit, atëherë kur për të tjerët ishte diçka e pa logjikshme. Andaj edhe ushua me nofkën e tij as-Siddiq prej atij momentit kur tha se a ka thënë Muhamedi se ka shku te Allahu subhanahu wa taala, i tham po, atëherë unë i besoj atij sepse unë i kam besu edhe për shpallën që është diçka më e lartë se sa kjo që ka bë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam. Sakrifikoi çdo gjë për pejgamberin alayhi salatu wasallam. E sakrifikoi familjen e tij. Njëri i përgëzuar me xhennet duke qenë i gjallë, një njeri që u bë shkak që të udhëzohen 6 të tjerë që u përgëzuan me xhennet duke qenë të gjallë, një njeri që gjithë pasurinë e tij e jepi për fenë e Allahut subhanahu wa taala, një njeri që edukata e tij është Kur'ani, një njeri që ishte më i dashuri për Muhamedin alayhi salatu wasallam për njerëzve, po atësa ishte më e dashura vajza e tij, gruaja e pejgamberit sa nëna besimtare Aisha radhiyallahu anha. Një njeri që vetën e tij linte anash për të tregu kujdes ndaj pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Një njeri që preokupohej vazhdimisht ditë e natë se si është pejgamberi sallallahu alaihi wasallam. Ky njeri është udhëtari i pejgamberit alayhi salatu wasallam, dhe atëherë kur bëri hijretin dhe u shpërngulën, ishte miku i tij, cilin pejgamberi alayhi salatu wasallam e cilësoi si mik nga shpallja e Allahut, ku i tha mos u frigo, mos u mrekos, o miku im, inna Allahe ma'ana, Allahu është me neve. Ky njeri i veçantë për pejgamberin sallallahu alaihi wasallam është po aq i veçantë derisa pejgamberi sallallahu alaihi wasallam tregoi dhe tha gjithë njerëzve ja kam jap hakun duke qenë këtë botë me përjashtim të Abu Bekrit, që ja kam lënë që hakun m'ia dhën Allahu subhanahu wa taala, sepse unë nuk mund t'i dal hakësh Abu Bekrit radiallahu anhu për atë çfarë ka bërë Abu Bekri për mua. Dhe kur lexojmë jetën e tij dhe jetën e familjes së tij dhe se çka ka sakrifikuar ky njeri për fenë Allah subhanahu wa taala, për këtë të dërguar, po ashtu edhe si një halife udhëhec i muslimanëve, një njeri i dent, i përzgjedhur nga gjithë klasa e muslimanëve, nga gjithë njerëzit që ishin aty me pa përjashtim, që të gjithë ishin të gëzuar dhe ishte i pranuar për ta, sepse atëherë kur pejgamberi alayhi salatu wasalam nuk ndjehej mirë, afronte Abu Bekr radiallahu anhu që të udhëheq njerëzit në namaz, dhe kjo unë kuptua që ky duhet të jetë ai që ka më udhëheq musliman pas pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Ky njeri
vazhdimisht në ka fascinu me atë që ka bo për fejnë Allah subhanahu wa taala. Ne është e vërtet që s'mundi me bo atë që ka bo ky njeri mirë, po ndoshta mund t'i ofrohemi me diçka që ky na ka këshillu neve. Ndër ato që ne mund të përfitojmë është ajo duaja që pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ja ka mësu këtij njeriu të madh, Ebu Bekr radhiyallahu anhu, i ka thonë: "O Ebu Bekr, lutë Allahun me këtë dua dhe thuaj: Allahumma inni zalamtu nafsi dhulman kathiran wa la yaghfiru dhunuba illa ant, faghfir li maghfiratan min indik warhamni innaka antal ghafurur rahim." O Allah, unë i kam bo padrejtësi vetës time, i kam bo zullum të madh vetës time. Kërkoj falje për te që me mbulu me faljen dhe mëshirën tënde, se me të vërtet falja mëshira jote është ajo vetmja që mbulon dhe më fal. Kjo dua madhështore që pejgamberi alayhi salatu wasallam mësoi Ebu Bekrin, këtë njeri, këtë xhenetlin tokë, është mësim për neve që ta lutim Allahun subhanahu wa taala me këtë dua. Ky Ebu Bekr ishte ai që liroi shumë robër nga errësira e mohimit dhe ignorancës për në dritën e islamit dhe shpëtimit. Ky Ebu Bekr ishte shëmbëltyra, ishte mësimi, ishte edukata, ishte çdo gjë që mund ta shish jashtë një pejgamberi ki pa te Ebu Bekri radiallahu anhu. Ndaj, edukata e tij ka qenë vetë edukata e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, sepse e gjithë jeta e tij ka qenë nën përcjelljen e këtij pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Jeta e tij përkon me fenë Allahut. Vdekja e tij përkon pashtu me fenë Allahut. Çdo fjalë e tij përkonte me fenë Allahut. Çdo vepër e tij ishte po e tillë me fenë Allahut. Andaj edhe kur frymonte ashtu sikur se ka urdhëruar Allahu dhe i dërguari i tij. Pra ishte i kompletuar me çdo gjë, ashtu sikur se e ka cilësuar edhe pejgamberi sallallahu alaihi wasallam këtë njerëz të madh. Në prag të vdekjes së tij na jep edhe një porosi tjetër, ato që ja ka dhënë miku i tij më të afërt, Omerit radiallahu anhu, ku i thot: "O Omer, me përzgjedhjen tënde si halife, si udhëhes muslimanëve, do të kesh parasysh disa gjëra. Di që Allah subhanahu wa taala nuk kërkon nga te gjërat që i bën ditën që ti bësh natën, po ashtu nuk i kërkon nga te gjërat që i bën natës me i bë ditën. Pra, secilës gjë dush mi jep hakun ashtu sikur se e meriton. Ki parasysh Omer se të Allah subhanahu wa taala ki më ngrit dhe kanë më pranu veprat tuaja ashtu sa do të jesh ti i drejtë me drejtësinë tënde dhe drejtësinë e fesë islame dhe do të humbësh te Allah subhanahu wa taala. Me atë sa ti do ta lësh drejtësinë dhe të vepruarit me të drejtën. Andaj Omer, di se të pret Allah subhanahu wa taala një gjykim për cilin ki me përgjegjësi për çdo gjë që ki bë në këtë dunja. Këto këshilla janë thesar për Omer radiallahu anhu fillimisht, po për neve në përgjithësi deri kur takohemi me Allah subhanahu wa taala. Andaj, nëse kompletojmë se kush ishte Abu Bekr radiallahu anhu, e shohim se ishte hija e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Dhe vetë qëndrimi me pejgamberin alayhis salam tregon se sa vlerë të madhe kishte ky njeri. Vetë jeta e kaluar me pejgamberin alayhis salam tregon se me të vërtetë kush ishte rrethi i këtij pejgamberit. Vetë pasuria ti, vetë familja ti, vetë fjalët e ti, vetë veprat e ti, vetë udhëtësia ti dhe vetë vdekja ti në rrugën e Allahut subhanahu wa taala ishte me tregu se çdo fillim i ti dhe jeta ti dhe përfundimi i ti përkojnë vetëm me Allahun dhe dërgumin e ti, dhe sikur se ka thonë Allah subhanahu wa taala: "Radiallahu anhum wa radu an", për këtë gjeneratë Allahu është i kënaqur me ta dhe këta janë të kënaqur me Allah subhanahu wa taala, ashtu edhe ne themi se me të vërtetë këta e kanë jap provimin te Allah subhanahu wa taala dhe Allahu ka qenë i kënaqur me ta, dhe ne krahas Kur'anit dhe sunetit pejgamberit alayhis salam do të mësojmë fëmijëve tanë jetën e Abu Bekrit, Omerit, Uthmanit, Alis radhiyallahu anhum dhe gjithë sahabëve të tjerë, në mënyrë që të shiqojmë se kush me të vërtetë ishte gjenerata që e ka përcjell pejgamberin alayhis salatu wasalam dhe kush ishin ata që arritën kënaqësinë e Allahut duke qenë ende gjallë në tokën e Allahut subhanahu wa taala.